Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Këto janë 5 gjërat magjike që i ndodhin trupi tuaj nëse konsumoni dy vezë gjdo dit. Veza është një ndër produkte që nuk mungon kur në shportën e konsumatorit të gjdo familjeje shqiptare. Gjenë po thuaj se përdorim kudo, gatim gjedrash, mbërsira, maska, bukurie të tjerë. Por ajo që e bënd të veçant, janë vlerat e saj të shumë lojshme. Ajo është e pasur me aminoacide, vitamina. Si kompleksi i plot B, vitamina D dhe E, fosfor, selen, komplekse proteinike e të tjerë. Shumë njërës të regohën skeptik në lidhe me numrin e vezëve që duhet konsumuar, por studimet e fundit kanë të reguar se dy vezë mjaftojnë. Jo në javë, por në ditë, zbuloni se qfar përfitimesh si e veza për organismin tuaj. uaj. Mbron trurin, nëse hani dy vezë në ditë, Trupi juaj merë sasin e mjaftueshme të kolinës e cila është një vitamin e rëndësishme që shërben për të ndërtuar murin qelizor të trurit. Janë pikërish të enzima e fosfolipideve ato të cilat ushqen me kolinë dhe më pas vendosin komunikimin mes neuroneve. Për shikimin, studimet e ndryshme kanë provuar se vezët janë të pasura me sasi të larta luteine. Kjo substancë është përgjegjës për përqartësin dhe mprejhtësin e shikimit. Konsumimi i dy vezëve në dit është i mjaftueshëm për të patur një shikim të qartë dhe të pasër. Favorizon përthitjen e kalciumit. Nëse do t'ju duhet të zgjit një ndërmjet një lukë gjele me vaj peshku dhe një vez të zjerë, do të habiteshit nëse do t'ju sugjerojmë të zgjit një të dytën. Besoj një jo ose jo, për vez e zjerë, ka një përqindje më të lartë të vitaminës D, se sa vaj i peshkut. Kjo vitamin ndihmon trupin të përthith kalë cjumin e cila më pasë, forcon, kockat dhe dhëmbët. Kompleksi vitaminës B mbron lëkurën, flokët dhe mëlqin. Vitamina B të mbëdhjet njohën ndryshe si biotina, kombinuar me komplekset proteinike të vezës, ndihmojnë në mbrotjen e lëkurës dhe flokëve nga veprimi radikaleve të lira, ndërsa fosfolipidet lehtësojnë eliminimin e toksinave në mëlqinë. Ullë rezikun e prekes nga sëmundjet kardiovaskulare. Sëmundjet e zemrës janë dër sfidat më të mëdhatë organizatës botërore të shëndecis, mungesa aktivitetit fizik, faktori trashgjimis e të tjerë janë disa prej arstujeve të cilat qojnë në shfaqen e sëmundjive kardiake. Veza përmban disa përbërës të cilët luftojnë kolesterolin e keq, LDL dhe pengojnë koagulimin e gjaku dhe oksidimin e rrugëve koronare. Vezët janë ndërushimet më të shëndechme, janë të përbalueshme ekonomikisht dhe mund të gatue në mënyrat të ndryshme. Ato janë njërë të pasër me hekur, aminoacide dhe antioksidantë, Me gjitha të duhet të zgjitë një gjithmonë vezë organike, pasi ato janë të pasura me vlera ushqyese dhe nuk përmbajnë hormone dhe antibiotik. Trupi ynë prodhon një mbëdhjeta cide indyrore esenciale të cilat janë thelbësore përsa i përket. Funksionimit të duhur të trupit dhe vezët përmbajnë nëntë më shumë të cilat janë po ashtu të nevojshme. Ju mund të përjetoni lodhje kronike, lëkur dhe flok të dobet dhe dopsim të sistemit imunitar, pra ndaj përdorimi regull të vezëve siguron përfitimet të jash zakonshme shëndecore, ja disa prityre, veza rrit sistemin imunitar. Njës dhe dy vez në dit ju ndimojnë të luftoni infekcionet pasi vezët janë të pasura me selenium, i cili është jashtë zakonisht i dobishëm për një sistem të shëndosh dhe të fort imunitar, dhe konsumimi i vezës regulon hormonin e gjëndrë tiroide. Veza redukton stresin dhe lehtëson angthin. Vezët përmbajnë aminoacide esenciale të cilat ndihmojnë në shëndetin mendor dhe regulojnë qlirimin e serotoninës e cila është një neurotransmetues për gjegjës, për relaksimin, qëtësim dhe humor të mirë. Veza regulon nivelin e kolesterolit. Një vez ka 200 mg kolesterol, por ata nuk janë aspak të dëmshëm për shëndetin, pas një në fakt uli nivelin e kolesterolit të keqë dhe ngre nivellet e kolesterolit të mirë. Veza rritë dhe përmirëson shëndetin e dhëmbëve dhe kockave. Vezët janë një burimi mirë i vitaminës D. Së bashku me rezet e dilit, kjo vitamin është ilbësore për zhvillimin e kockave dhe dhëmbëve. Përmëtej për kjo vitamin, në gjitha absorbimin e kalciumit, e cila është esenciale për metabolizmin, tretje dhe shëndetin e zemrës, Veza për mirëson lëkurën Vezët janë njështë të pasura me vitamin B kompleks, të cilat janë thelbësore për shëndetin e flokove dhe lëkurës, si edhe për funksionimin e dur të mëlqis dhe syve. Vezët janë veçanërisht të pasura me vitamin B2 dhe B12 dhe hulumtimet kanë treguar se vitaminat B kompleks Janë vendimtare për një funksionim të shëndecën të mëndjes dhe të sistemit nervor. Vezëa stimulon humbjene peshës. Vezët japin djesin e ngopjes, kështu që ato janë një zgjidje përkryer për mëngjesin tuaj. Ato shmangin dëshirat për ushqim, regulojnë oreksin dhe ulinë rezikun e migrënjes. Si pas studimeve njërzi që hanë vezë që do mëngjesë, konsumojnë më pak kalori gjatë pjesës tjetër të ditës. Veza mbron shëndetin e syve. Veza përmban nga dy antioksidant të cilët rrisin shikimin dhe shëndetin e syve. Gjithashtu, ulin në rezikun e sëmundje së syrit, si kataraktet dhe degenerimin makular. Vezët ofrojnë proteinat të plotat. Një vezë përmban 9 aminoacide thelbësore të cilat përbëjnë shtyllën kryesore të proteinës. Vezëa përmban 6 gram protein dhe gjysma e saj gjendet të ke bardha e vezës. Një vezë dhe vetë me ofron proteinë cilësore, por edhe vitamina dhe mineralet të dobishme. Këtu përfshien seleniumi fosfori, vitamina B12 dhe antioksidantët të cilët imbajnë qelizat të shëndechme. Vezët gjithashtu ullin trigliceridet. Nivelli tyre duhet të jeti ullet për një shëndet të mirë. Studimet kanë të reguar se një vezë në dit ullë reziku në ishemis. Njërzi që hanë një vezë në dit janë 30% më pak të rezikuar nga vdekja e parakoshme si pasoj e ishemis. Vezët janë të mira edhe për zemrën. Njërësi që hanë vezë regullisht, janë më pak të rezikuar nga së mundjet e zemrës. Vezët të ngopin, për logaritet shkendësore të regojnë se persona që hanë një vezë të mëngjes, marin 130 kalori më pak në drekë. Vezët ndikojnë edhe në shëndetin e styve. Antioksidantët të gveza mbrojnë shëndetin e styve dhe parandalojnë së mundjet të ndryshme. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.